أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أما بعد فالندريم إذا الله تماذروار لفديا ذا تي تيتشوفشن بمحمد صلى الله عليه وسلم بشوكتتي mbi familjen e tij dhe mbi të gjithë i thart e tij. Të nderuar vëllezër dhe motra, mirë se takohemi me emisionin e i të besimtarit. Elus Allahu subhanahu wa taala që ë uh, të na bëj për atyre të cilët mbrohen nga smundjet e ndryshme të mëkateve, të besimeve, të bestitnive, të gjërave të kota ë uh, në bazë të imunitetit të cilin e ofron besimi i vërtetë. Në emisionin e kaluar folëm për uh, atë se besimtarët janë uh, të dashurit Allahu subhanahu wa taala, të cilët janë në kujdesin e Allahu subhanahu wa taala dhe në mbrojtjen e tij. Faktikisht këtë mbrojtje, ë, uh, të cilën e gëzojnë besimtarët, uh, për zemrën e tyre, për shpirtin e tyre, për mendjet e tyre, këtë mbrojtje fitojnë ata ë uh, nga besimi ë uh, që e kanë në zemrat të tyre dhe folin për kategorit e muslimanve. Sepse të gjithë muslimant, jo të gjithë muslimant e gëzojnë këtë kët, kët, vlerë, gëzojnë këtë mirësi të them nga besimi të tyre. Pra rësysi se dikush prej muslimanve, vetëm se e bën hapin e parë për të hyrë në themë islame, mirë po nuk janë, nuk bëhet prej atyre që janë të dashurit Allahut, që janë në kujdesin e Allahut, që janë në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala për arsye se duhet imanin ose besimin me realizu më shumë për të përfituar pastaj ose për të mbrojtur pastaj nga gjërat e dëmshme ose me fjalë të tjera për të vjel mirësitë e këtij e këtij besimi. Pra në misionin e kaluar folëm për gradat e besimtarëve, për karakteristikat e secilës grad, për veprat e tyre, për dispozitat e tyre në këtë botë ose statuset e tyre në këtë botë dhe në hiret. Dhe treguam pasaj se kush prej këtyre kategorive të besimtarëve janë evliat Allahu ta zogjel. Jo evliat siç kuptojnë e, sufit, më thon siç i paramendojnë ata disa njerëz të cilët bëjnë mrekulli dhe çudira, po thjesht ata të cilët realizojnë imanin në, në, me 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 dhe me zemër dhe me vepra, ata janë të dashurit të Allahut ose ndryshe siç quhen në gjuhën Uh, arabe një fjalë kjo që e përdorim edhe ne në gjuhën shqipe evliat Allahu subhanahu wa taala pra të dashurit të Allahut dhe të afërmit të Allahut subhanahu subhanahu wa taala për këta vlen ai eh, ai premtimi Allahut të madhruar për të dashurit të Allahut pra vlen premtimi i Allahut subhanahu wa taala eh, që ka thënë ela in aulia allah la khawfun alehim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun Djeni pra se të dashurit të Allahut nuk ka frikë për ta dhe nuk ka pse mërziten ata të cilët kanë besuar dhe ata të cilët kanë besuar dhe kanë pas frikë Allahu subhanahu, subhanahu wa taala. Të dashurit Allahu subhanahu wa taala janë ata që realizojnë uh, imanin uh, e detyrushëm kurse uh, kategoria e parë dhe kategoria e dytë ata të cilët janë të parët në çdo punë të mirë ashtu siç e kemi sqaruar më herët siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Ebu Huraira radhiyallahu anhu dhe është shënuar në Sahihul Bukhari ku thotë më sam ma te qarrabe ilaya abdi bi shein ahabba ilaya mimma iftaradtuhu alay rabbi im nuk mund te ma mun afrohet te allah subhanahu wa taala ne hadith kutsi Robi im nuk mund te ma mua me diçka me dashur per mua se sa me farzet pastaj kategoria tjetër wa, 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 wa la yazalu abdi yataqarrabu ilaya bin nawafil hatta uhibba dhe rabbi im vazhdon te ma mua me uh, vepra vullnetarit derisa derisa ta dua. Uh, nga ana tjetër ka uh, një numër i muslimanëve, megjithse i takojnë umetit bashkësisë islame, shoqërisë të them islame, e, janë brenda kornizave të fesë islame, ata nuk nuk janë ë nuk janë të dashurit Allahu dhe nuk janë nën kujdesin e Allahut subhanahu wa dhe nuk janë në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala shkaku i punëve të përzierra që e kanë ata. Dhe që këtu kuptojmë sekretin ose arsyen pse muslimanë janë të papërkraur. Janë të lënë anash pas dore. Do thënë, gjithë kjo është sa ata janë të zhytur në, do thënë, në, në dyshime, në epshe, në gjunahe dhe nuk janë në e, për kujdesin e Allahut subhanallahu te. Normalisht me përjashtim për arsye se nuk ka mundësi çdo herë të gjithë muslimanët të të jenë të, të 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 devijuar të gjithë i gjithë ummeti islam të jenë për shembull të zhytur në mëkate, çdo herë do të ekzistojë një grup i cili është i shpëtuar dhe që do ta mbajnë të vërtetën të ngritur lart. ë, do si si të thonë siç ka siç ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij, wala yazalu ta'ifatu min ummati dhahirin al-haq, vazhdimisht do të ketë një grup në ummetin tim që do të do ta mbajnë lart të vërtetën. Mirë po, nëse i shohim numrin e madhë të muslimanve, fatkecisht, sot e kësa lidet dhe të vërem se shumica e tyre, në më nuk e, e, e zbatojnë, nuk i zbatojnë kërkesat e besimit të vërtetë. prandaj ndaj edhe janë të lënë pas dore dhe nuk realizojnë atë që është kërkesat kryesoria e kërkesa kryesore e besimit të vërtetë e imanit të fuqishëm që embron, e mbron njeriun nga e, smundjet e ndryshme shpirtërore dhe nga devijimet e ndryshme fatkeqësisht shumë sa e muslimanëve nuk realizojnë këtë gjë. Ata janë musliman, mirëpo janë sikurse shkuma e detit, siç ka, siç i ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë shkuma e detit e cila pak ka vlerë, e cila ka shumë pak vlerë, ne mundohemi që e, vazhdimisht do të thonë që në mesin e muslimanit të ngritim vedijen e tyre fetare dhe të të bëhen më suçel në kuptimin e fesë dhe në zbatimin në zbatimin e fesë rruga e vetme për të arritur deri te kjo gratë që ti jemi të dashurit Allahu subhanahu wa taala është duke e synu Allahun në këtë botë. Do të ndukadhur vetëm Allahun subhanuhu te ala. ëh dhe duke mos shikuar anash majtas të djathas, duke mos u bërë robër të dënjës, duke mos u bërë robër të dënjës, duke mos u bërë robër të pasioneve të ndryshme, do të thonë të gjërave materiale, nda gjërave materiale që mund t'i ketë dikush po thjesht duke adhuruar sinqerisht Allahun subhanahu wa taala, kjo është ë, do të thënë kushti i parë dhe ë, do të thënë kushti i dytë është që kët ë adhurim ta bëjmë tamam në përputhshmëri me mësimet e pejgamberit, me mësimet e pejgamberit sas. Dhe çdo rrug tjetër, çdo rrug tjetër që pretendon dikush për të qenë i afër me Allahu, ti devotshëm, për të qenë musliman i mirë. Do thënë nëse nuk i plotson këto dikush, është rrug e rrugë e gabuar, do dhe nuk mund të arrish që të jesh prej miqve të Allahut ose të jesh prej të dashurve të Allahut, të cilët do të gëzojnë mbrojtjen, kujdesin e Allahut subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala robrit e tij krijoi për një qëllim të caktuar. Dhe këtë kjo duhet të jetë shumë e qartë tek besim ne besimtarët. Ne egzistojmë, jemi kriguar që të adhrujmë Allahun subhanahu wa ta'la, në mënyrë që të përfitojmë ne, jo për përfituar Allahun subhanahu wa ta'la, sepse Allahu i madhruar nuk ka nevoj për adhurimin tonë. Prandaj, ne e, duhet të realizojmë këtë qëllim, që të bëjmë i të, dashur të dashurit Allahu subhanahu wa ta'la, pas taj, me thonë, do të na hapen dyert e dunjas dhe të ahireti. Thëtë Allahus subhanahu wa ta'la, ma ma khalaktu të gjinnë, wa insa illa li ya'budun gjinët dhe njerëzit nuk i kam krijuar për diçtë tjetër e, për postë që e, mua të më adhurojnë. Mirë, po nuk mjafton vetëm të adhurojnë Allahun subhanahu wa taala. Jo vetëm të adhurojnë, shumë njerëz adhurojnë Allahun azza wa jall. Mirë, po jo sipas mënyrës së kërkuar, jo sipas rrugës së e, kërkuar, jo sipas metodës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu subhanahu wa taala kusht për të realizuar qëllimin e ekzistimit ton ka bërë, më thanë, sinqeritetin në adhurim.

që ta adhurojnë Allahun me sinqeritet. Kur kur përmendet sinqeriteti në në, në, për në, në në të njëjtin kontekst me adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala, nën kuptohet që adhurimi të bëhet vetëm për Allahun subhanahu wa taala, jo për ndonjë qëllim tjetër, jo ndonjë ndonjë rrugë tjetër. Dhe e, në më thonë, adhurimin mund të realizim vetëm nëse ndjekim rrugën e pjëndirit sallallahu aleyhi wasallam, sallam, atër dhe të të zohemi, thotë Allahus përnë të wa in të të nëse ju e bëheni të ndëgjushëm ndaj ati, fjala është për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, tehtedu, do të udhëzoheni, do të do gjesh rrugën e vërtetë. Mirë, por nëse qëndron në fjalë dhe rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atë do të udhëzohesh. Thot Allah subhanahu wa it taala, ittabi'u ma unzila ilaykum mir rabbikum, pasoni atë që u shpall juaj juve prej Zotit juaj. يقول <applause> الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر يشين بلين مطميرا كنت درقوا ري الله ذا براتة شبرسان الله ذا تيتنا <applause> آخيريت بس أثد الله سبحانه وتعالى وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه كيف شروع إما يدريت عندما ندتشني أتا wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili dhe mos i ndiqni rrug, rrugica tjera në më, që të mos devjoni nga nga rruga ime. E bëra, më thon, këtë hyrje të shkurt për të arrit, më thon, deri te poenta. Çka për shemb në Kur'an, në librin e Allahut subhanahu wa taala, gjem disa shembuj, të miqve të Allahut subhanahu te dashurve të Allahut subhanahu te ala evliave të Allahut subhanahu te ala që janë dhënë si mostë për të për të pa mënyrën se si për krah Allahu subhanahu wa taala robrit e tij të dashur. Andaj ajo që e, duhet, do të them, dua ta theksoj në këtë emision është se cila është karakteristika kryesore e të dashurve të Allahu subhanahu wa taala që është bërë sebeb të fitojnë kujdesin dhe mbrojtjen e Allahu subhanahu wa taala. Do thonë kjo duhet na brengos neve si besimtar. Çka është ajo më e theksuara, më e potencuara që me në, në përmjet së cilës ne për, e, e, e fitojm kujdesin Allahu ta zotëjel dhe mbrojtjen Allahu subhanahu wa taala dhe dashurinë Allahu subhanahu subhanahu wa taala. Dhe nëse analizojmë, rastet e ndryshme që janë përmendur në uh, Kur'anin famalar dhe në uh, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të vërem një gjë shumë interesante se realizimi i tauhidit besimit të pastërt në njëshmërinë e Allahut azza xel. Do thonë tauhidi me plot kuptimin e fjalës ë uh, është sekreti i fitimit ose arritjes se për kaje për krahje se Allahu subhanahu subhanahu wa taala. Për shembull, e kemi e, të ilustruar në Kur'an jetën e të, të dërguarit të Allahut subhanahu wa taala ose njërit prej të dashurve të Allahut subhanahu wa taala Yusufit alayhis salam. Dhe një prej tregimeve më të bukura siç thot Allahu subhanahu wa taala që është treguar në Kur'an, është rasti i Yusufit alayhis salam, një një i dashur i Allahut subhanahu wa taala, i cili, më thon, ka pas një jetë shumë interesante dhe e, zbrit ky tregimi për Yusufin alayhiselam u zhbrit në ka zbrit në periudhën Mekase. Në periudhën kur pejgamberi sallallahu alaihi dhe ishte ende në Mekë, besimtarët për e përkrahasit e tij ishin në numër e, të vogël dhe megjithsa ata ishin besimtarët e vetëm në fytyrën e tokës në atë kohë. Dhe megjithse kundërshtat e tyre ishin i vëjtarët. Allahu subhanahu wa taala ju zbriti rastin e Yusufit alayhis salam për t'ju treguar se si, do thon, Allahu përkra e, të të dashurit e tij, si kujdeset Allahu subhanahu wa taala për të dashurit e tij, në mënyrë që ti ngushëllonte besimtarët, të cilët përjetonin tortura dhe, dhe dhe shtypje të natyrave të ndryshme nga ana e kundërshtarëve të tyre politeistë në mënyrë që të mos dyshonin ata në përkrajnë Allahu së panë hua tala, se të jesh i dashur i Allahu të zëzë të jesh në në kujdesin Allahu së panë hua tala, kjo nuk do të thot të mos sprovohesh në asë një mënyrë, sepse sprova i pëti bje edhe në bitë dashurit Allahu së panë hua tala, mirë po është, është në më shumë se sa që është në në qmimë. Pra arsye se pas sprovës, më thonë, pastrohet e mira prej të keqës. Në më thënë, sprovat që u binin në bikok të dashurve të Allahu subhanahu wa ta'ala, janë jan pastrim i radhëve të besimtarve. Dhe kjo është prej ligjeve të Allahu subhanahu wa ta'ala, prej ligjeve të Allahu subhanahu wa ta'ala në, në tokë. Për shembull, Yusufi alayhis salam përjetoi shumë ëh uh, peripeti, dhe probleme nga më të afërmit e tij. Do thon, vëllezërit e tij për shkak zilisë dhe xhelozisë që kishin ndaj ndaj tij i bën një komplot dhe ja kurdisën, do thon, një situatë sikur të kishte dhe e prej familjes. Pastaj ajo robërua, pastaj u u u për shkak se nuk dëshiroi që të lëshohet në e, gjunahet, siç ishte amoraliteti e, dhe më në fund çka ndodhi pas një kohë ai bëhet për njerëzve më të nderuar në vendin e tij. Do thonë, Allahu subhanahu wa taala ka sjell shembullin se si është kujdesur për një një një, një rob të tij të, të dashur, një një pejgamber të tij që është normalisht ajo është për evliave, për të dashurët e Allahu subhanahu wa taala për të na treguar të, të gjithë neve, për të treguar në radhë, për të treguar në radhë para muslimanëve që ishin në Mekë dhe megjithëse ishin në të vërtetë, megjithëse ishin besimtarë, megjithëse armiku i tyre ishte në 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 gabim, ishte ishin adhurues të idhive, ishin zullumqarë, ishin ata të cilët bëheshin pa drejtësi, do të thonë për të treguar se si Allahu subhanahu wa taala fundin fitoren nga e e e çdo herë e, her e lënë në anën e njerëzve të mirë. Me thënë, në anë dhe edhe nëse sprovohen ndonjëherë, ashtu siç u sprovua Jusufi alayhis salam. Prandaj për neve e, e mirë çka ishte ajo gjëja më kryesore të cilën e kishte Jusufi alayhis salam e e që e bëri atë të dashurin Allahu të Azza dhe që e bëri atë të, të jetë në kujdesin Allahu subhanahu wa taala vazhdimisht për arsyes Allahu subhanahu wa taala aty i dha shumë të mira. Do të thonë Allahu subhanahu wa taala një herë, do të thonë caktoj që a i të jetë të rritet në shtëpinë si fmi, dhe me thonë të gjenjë një karavan, pas të i të, me gjithë se u shqitë si ropë, të jetë në një kujdesje e, të mirë, pas të i amësoj Allahu së panë huë ala, komentimin e ëndrave, bëri njëri të menjë, pas të Allahus, panë, huet, alla, i Allahu së panë huë ala i shpalli, pas të Allahu së panë të ala i bëri të ndershëm, pas të Allahu së panë huë ala i dha mundësi që, me thonë të e, ku të dëshiroj në tokë të, të arri, dhe me thonë të arrit dëshirat e e, e, e tij. po çka ishte ajo më e veçantë e Jusufit alayhis që e bëri mikun Allahu subhanahu subhanahu wa taala. Ai ishte fakti që do të thon u robrua, ai ishte fakti që u largua prej e, zinas kur ju ofrua ati do të thon nga një E, në thonë me gjithë se kishte shumë nevoj, ishte i ri, ishte i panjohur në vendin e ti, nuk do të qërtoj shumë, sigur se do të qërtoj në vendin e ti, po të bënda të gavim, qka ishte i sekreti Jusufit a.s. që e bëri atë të, të dashurin Allah të zhel dhe e bëri që në fund të ajtë nga vnjente të bëhet për njerëzve më të daluar dhe të këtë shumë mirësi për Allahu të subhanahu, subhanahu wa ta'ala. është shumë interesant se konteksti kuranor në tregon se ajo që Më, ajo më e rëndësishmja që e kishte Jusufi a.s. Në thonë, e që u bë sebep për të arrit dashurin e Allahut azh për krahen e Allahut subhanahu wa taala dhe të ngadhnie dhe të bëhet një shembull tipik se si të mirëve ju takon fundi se si të mirëve do të thonë se si të mirët dhe të dashurit Allahut azh zel gjen rrugë dhe mënyra dhe dhe rrugdalje nga situatat e vështira në këtë botë dhe do të jenë prej të nderuarve në në botën tjetër. Ai është realizimi i tauhidit. Do thon ai synon te Allahu subhanahu wa taala. Ai e dinte se Allahu subhanahu wa taala ë i vetëm ai duhet të adhurohet puna e parë. Vetëm ai duhet të synohet, duhet të largohet nga besimet e kota dhe duhet që e, të pastrojmë zemrat tona nga njollat e idhujtaris. Për arsye se kemi përmendur shumë herë idhujtaria shirku nuk është diçka që nuk është shirku vetëm të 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 të, të përulësh ndonjë idhulli, po për shirku është që ti në jetën tënde të sino, synosh dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa Dhe Allahu subhanahu wa në surën Yusuf në ajetet 37-40 na ka përmendur një, më thonë, përgjigje në asaj që e pyetjes që e parashtrova pak më parë. Sekreti që e bëri Jusufi në alisan pre evliave, për njerëzve të dashur të Allahu të zhëllë, që vazhdimisht ka qenë në kujdesin në kujdesin Allahu së panë huatela dhe fund del fitimtar, dhe në fund del faqe E, e, më thonë, aj sekret është, këto ajete që të i lezëj tani, e, që paracesin, më thonë, kushtimin e Jusufi të alisan për të, për të vetdijsuar njerëzit tjerë se si të analizojmë besimin e pastërt në këtë botë. Jusufi alayhiselam tregon Allahu subhanahu wa taala për fjalët e Jusufit alayhiselam në Kur'an. Inni taraktu millata qaumin la yu'minun billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Un braktisa fen e një populli të cilët nuk besojnë Allahun subhanahu wa taala dhe nuk besojnë në ahiretin. Prandaj edhe një prej e, një prej karakteristikave kryesore të e, të dashurve të Allahut subhanahu wa taala ishte, do të thon, realizimi i besimit në Allahun subhanahu wa taala dhe realizimi i e besimit në ditën e ahiretit, besimit në ahiretin dhe normalisht largimi prej veprave të shëmtuara, të cilat i ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Mirpo më theksuara është realizimi i tauhidit. Do të dim se Allahu subhanahu wa taala ata duhet ta adhurojnë. Edhe kur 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 flejm edhe kur ushqehemi edhe nuk nën nuk, nuk e kam për qëllim adhurimin ë uh, vet me me fjalën adhurim nuk nën kuptoj vetëm namazin, vetëm agjerimin, vetëm punët, do thonë që bëhen që janë do thonë 100% adhurim. Po,

dhalika min fadlillahi aleyna wa ala nasi wa lakinna ekthara nasi la e shkurun. Un pasova fen e baballarve të mi, Ibrahimit, Ishakit, Jakubit, dhe neve nuk në takon që ti bëjmë i dhujtari Allahut Subhanehu wa ta'ala. Kjo është prej mirësive që Allahu nga ka dhënë neve dhe u a ka dhënë njerëzve tjerë, mirë po shumica e njerëzve nuk falendrejnë. Shumica e njerëzve nuk e dinë mirësinë E, e besimit të vërtet, monoteizmit, të uhidit, që të adhurosh vetëm kriusin e vërtet, të mos rovrosh mendjen dhe zemrën tënde me, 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 me magjistar, me falgjor, të cilët më thonë manipulojnë manipulojnë me njerëzit, më thonë me, me, me lojrat të tyre, të më të njohura. Të, nuk e kete rubruar zemrën tënde për dë nuk e kete rubruar zemrën tënde për e, ndë një, llojë i dhjetaria. Do kjo është, kjo është një një mirësi. Nëse ti Allah, nëse Allahu Azza Xhel ty të ka bërë për besimtarve në tauhid, që beson vetëm Zotin, vetëm atë i kulësh, vetëm atë e synon në jetën tënde, do për këtë duhet të falendrosh, edhe pse ndodhe kundërta. Wala kinna akthara an-nasi la yashkurun. mirë po shumica e njerëzve nuk nuk falendrojnë. Pastaj thot Allah subhanahu wa taala Ja sahibe i sijni, e erbabun mu të ferriku në khajrun, e khairun, l wahidu lë kahar, o ju shok të mi të burgut. Se këto fjal, Jusuf i si së Allah Allahus përnë u tala, më thonë, këto kshila, këto porosi, këto udhëzime, a ju a jepte shokve të ti me të cilët ishte i burgosur bashkë me ta. Ata ishen për të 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 tjera, mirë për Jusuf i ishte për arsye se refuzoi që të uh, uh, bije në amoralitet dhe kështu u burgos nga e, më të fuqishmit. Dhe ju drejtoj shokve të ti të burgut, Jusufi a.s. Thotë, ja sahibe i sëgjni, o ju dy shok të mi të burgut. E erbabun mu të ferriku në khajrun, emillahu l'wahidu l'kahar. A ma mirë është me besu shumë zotra të ndryshëm, shumë zotra Zoti i kësaj, Zoti i asaj, Zoti qilit, i qiellit, i kodrës, i lumit, si kanë qenë, domethënë se si kanë pas i dhujtarët besimet e tyre të kota. A më mirë është të besoni në Zota të ndryshëm, të përçarr, apo të adhurojmë apo më mirë është të besojmë dhe të adhurojmë një Zot të vetëm i cili është e, i gjithë pushtetëshëm, emillahu l-wahidu l-kahar, Ma ta abudune min dunihi illa esmaen, se mejtu entum wa abaukum ma enzal Allahu biha min sultan. Ju nuk hatëroni gjëtë jetër përvesh disa emra që ju i keni qujtë ashtu. Ju e keni qujtë zotë. Dhe këto e mërtime u a keni dhënë ju dhe babalare tuaj. Se Allahu nuk ka zbrit për të argument ato të të adhërojnë. Inil hukmu illa lillah, amara alla ta'budu illa iyyah. Dhalik ad-din al-qayyim, walakin akthar an nasi la ya'lamun. Gjykimi takon vetëm Allah, subhanahu wa ta'ala. Ai urdhroi që të mos adhuroni askën tjetër për posti. Thon, këto këto fjalë, këto ajete, ajete 37 deri në ajetin 40 të surës Yusuf tregojnë për sekretin e asaj, më thon, që e bëri Yusufin alayhis salam të jetë nën kujdesin e Allahut subhanahu wa taala me gjitha peripetitë ndryshme dhe sprovat e ndryshme në për të cilat ai kaloi. Mirpo vazhdimisht ka qenë në kujdesin e Allahut azza Vazhdimisht e ka mbrojtur Allahu subhanahu wa taala derisa bëhet një prej njerëzve më të, ë, më thon respektuar në në Egjipt. Pra për Allahu subhanahu wa taala dhuroi që të mos adhurohet askush tjetër për posti. Kjo është feja e drejtë. Dhe ai i ka dinul qaim. Kjo është feja e drejtë. Mirpo shumica e njerëzve nuk e dinë nuk e din shumica e njerëzve se çfarë do bi do nësa ta të arrin nëse ata janë adhurues të sinqertë Allahu të Allahut subhanahu wa taala. Njerëzit nuk e din se çka do të përfitojnë nëse realizojnë besimin e pastërt. Nëse realizojnë besimin e e pastërt. E, ky është e një shembull për shembull shembujve më interesant në Kur'anin famëlar, që, si që thash, ka qenë një ngushlim për besimtarët e parë në periudën e mekes, mekes kur ata ishin të shtypur, me gjithë se ishin e të vërtet, ishin të dashurit Allahut, zbatonin qdo fjallë të Allahut, s'pa në huet e la, mirë po, kjo ishte një mësim për anës Allahut, s'pa në huet një sëqarim se ju nëse qëndroni besnik rrugës Allahut, s'pa në huet sigurisht që e mira, e, do të jetë fitoria do të jetë në anën tuaj dhe se ju do të gizonin mbrojtjen dhe kujdesin Allahut subhanehu subhanahu wa taala. Ka të raste të tjera të cilat do t'i përmendim me në Allah subhanahu wa taala pas një shkëputje të shkurtër për të përfunduar, domethënë, temën e e, e e që është sekreti kryesor e, ose çështja kryesore që na mundson të arrijm dashurinë Allahut azza wa jall dhe për kra, për krahjen dhe kujdesin Allahut subhanahu wa taala pra ajo është realizimi i besimit në njëshmërinë e Allahut subhanahu wa taala ose në monoteizmin e pastër me të cilin kanë ardhur të gjithë pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala prej njerit të parë deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Oh أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمه باسط المعروف جامعتان الاقوال والكلمين. خبيت بالنور طينته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. të nërruar shikues këthe në studio për të vazhduar temën e misionit, që ka të bëjmë me karakteristikën kryesore të të dashurve të Allahun së panë në humet. Pra, ajo është realizimi i të uhidit, në më, si që është paracitet në Kur'an, tregimi për shumë të dashur të Allahut subhanahu wa taala për tyre Yusufin alayhis salam për pak a shumë, do të thonë disa prej ajeteve kuranore që flasin për sekretin kryesor ose veçorinë kryesore të Yusufit alayhis salam që e bën të dashurin Allahu Allahut subhanahu wa taala. Kështu, do thonë edhe Ibrahimi alayhis salam ishte për të zgjedhur vetë Allahu ta zuzel për pejgamberve më të dalluar të Allahu subhanahu wa taala dhe kjo dashuria e Allahu subhanahu wa taala dhe kujdesi i Allahu subhanahu wa taala që ja dha Ibrahim alayhis salam ishte për shkak të tauhidit. برشاقة التوحيد أو إن إبراهيم كان أمّة قَانِتًا لله حنيفة ولم يكن من المشركين شاكرا لأن اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم فضلا الله سبحانه وتعالى إبراهيم يشتم يبوبل يأمة نفته يريدهن që i përkulej vazhdimisht Allahun subhanahu wa taala dhe ishte me besim të drejtë dhe nuk ishte nga idhujtarët. Ai falendron te begatit Allahu subhanahu wa taala, prandaj Allahu e zgjodhi edhe e udhzoi në rrugën e drejtë. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa ataynahu fi dunya hasanatan wa innahu fil akhirati la min as-salihin." Dunya e kemi dhënë të mira. Do të thonë nëse dëshirojmë të arrijmë të mira të dunjas, për arsye se dikush për shembull mund që të ketë çkuptoj, duke menduar se kjo temë na son këto fjalë që po i them na mësojnë që ne, domethënë, ta lëm pas dorë dunjën. Nuk është e vërtetë. Të mirat e dunjës dhe të ahiretit arrihen duke e realizuar besimin e vërtet. Duke realizuar besimin e vërtet. Prandaj Allahu subhanahu wa taala këto shembuj kuranor që na jep, domethënë në porositet e këtyra ajeteve kuranore është janë mu këto mu këto gjëra se ne duhet të synojmë Allahun azza xal dhe Allahu subhanahu wa taala na mbron nga devijimi, nga smundjet shpirtërore, nga mëkatet e ndryshme, nga punte e e e, e ulta, nga cilësitë e, cilësit e këqija, nga smundjet e ndryshme shoqërore dhe individuale ekstu, e kështu e kështu me radhë. Thot Allahu subhanahu wa taala fi dunya hasanatan. Ibrahimit alayhis salam i cili nuk ka qenë nga idhujtarët, i cili ka falendëruar Allahun subhanahu wa taala i kemi zgjedhur, e kemi udhëzuar në rrugën e drejtë dhe i kemi dhënë të mira në dënja, kurse në ahiret do të jetë prej njerëzve të mirë. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala, thumma ohayna ileyke, pastaj te kemi shpallur ti ani tabi millete Ibrahime, hanifa wa ma kana min al mushrikin. Këtë rrugë duhet ta ndjekim. Pastaj të shpallëm ti pasojë fenë e Ibrahimit, fenë e drejtë e Ibrahimit të pastër që është larg çdo lloj të idhujtarisë, Sepse ai nuk ka qenë prej nuk ka qenë prej idhujtarëve. Prandaj, në surën Yusuf, me thonë që të regohet për rastin e Jusufit a.s. dhe si ka qenë në në kujdesin Allahu së fa në huve të dhe si doli nga dhëmimtar pas gjitho kurthi që deshen t'i bëjnë djajt prej njerëzve ose prej gjinve, a i doli në fund fitimtari dhe njerëju jo inderuar, i doli faqe bardhë نفونت qsai kapteen الله سبحانه وتعالى نعيب مسجين جندو تا كوبتا مغا كتر اجم. لحظة الله سبحانه وتعالى أية تفونتا سورة يوسف قل هذه سبيلي أدعو الى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين ثو اي كوشت روغا إما نسلنون thrust تاك الله وأزوجل مدتوري unë dhe ata që më pasojnë mua. Dhe unë nuk jam, o subhanallahu, Allahu është patmeta, të më thonë që është shprehje e besimit monoteizmit të pastër, o subhanallahu, wa ma ana min al-mushrikeen. Unë besoj në monoteizmin e pastër, në, në tauhidin dhe nuk jam nga i dhvitarët. Nuk jam nga i dhujtarët. Shembull tjetër në Kur'an e kemi edhe rastin e djalmoshave, Tëri, të të cilët vendosën për ta shpëtuar besimin e tyre të largohen nga populli i tyre dhe nga qyteti i tyre dhe shkuan ushtrehuan në një shpellë dhe është e e e njohur tregimi i tyre në Kur'an, që është përmendur në surën Kehf, për të cilët Allahu subhanahu wa taala gjithashtu na e, bën me dije se e, karakteristika kryesore e këtyre djemve të ri, të cilët kanë qenë në kujdesin Allahu subhanahu wa taala, ka qenë besimi në një shmërin e Allahu të zëgjel, besimi i pasërt. Besimi i pasërt pra është ajo që ne duhet të mësojmë. Më thonë, kë, këtë përësi nëse e kuptojmë prej e këti emisionin, me ndoj se do të kemi kuptuar shumë. Më thonë, të realizim të uhidin. Njëherë të e, nuk është monoteizm besoj që se eksiston vetëm një zotë. Kjo është pjesë e monoteizmit. Mirë po, në monoteizmi i pastërt, Uh, që uh, të bën prej të afërm dhe të Allahu të azogjel, për e cilit do të jesh, pastaj do të uh, imunizohesh me këtë besim nga ja, smundjet e ndryshme, që ofshin ato dyshime, që ofshin ato epshe dhe pasione për gjunahe, është realizimi i këti uh, të uhidi. Që nënë kuptonë se egziton vetëm një zotë, sa i dalohet me disa vepra, sa i ka emrat dhe karakteristikat, atributet e tij të përsosura dhe se vetëm atë duhet ta synojmë. Po shpirti i këtij monoteizmit është që ta adhurojmë vetëm Allahun e Xhel, ta synojmë vetëm atë, të ecim vetëm drejt tij. Do ajo që duhet neve të na lëviz të punojmë, të lodhemi, të ecim, të të të, të angazhohemi, të kontribuojmë pozitivisht, duhet të jetë afrimi tek Allahu subhanahu subhanahu wa taala. Ky është, do thon, të thonë, shpirti i monoteizmit të adhurosh vetëm Allahun subhanahu të adhurosh vetëm Allahun subhanahu wa taala për arsye se ato që, aspektet tjera të monoteizmit pak njerëz në historinë njerëzore kanë mohuar dhe të gjithë njerëzit pretendojnë. Pra, e kemi shembullin gjithashtu shembullin e banorëve të shpellës ku flitet, më thonë është një tregim që nuk është poenta të tregojmë rastin dhe historinë e tyre, po, e, shkurtimisht është një rast ku Allahu subhanahu wa taala tregon për disa djemtë të të cilët nuk e, pranuan që ta adhurojnë dikën tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Andaj larku, vendosën të largoheshin nga qyteti i tyre, nga e, populli i tyre dhe të strehohen në një shpellë. ë dhe më pastaj Allahu azza pas një bëri një mrekullim me ta, do të thon pas e, 309 viteve Allahu azza i ringjalli dhe ë pastaj do të thon ata dolën fitimtarët për arsye se nuk e shitën fenë e tyre për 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 dunja. Thotë Allahu subhanahu wa taala për ta, <coughs> innahum fityatun. Ata ishin disa djalë mosha, amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ata ishin disa djalë mosha të cilët besuan Zotin e tyre dhe ne u ashtuam udhëzimin. Wa zidnahum huda, dhe ne u ashtuam uh, udhëzimin. Wa rabbatna ala qulubihim dhe ne i bëm zemrat të të I thkamu, e tyre të qëndrueshme. Ithqamu uh, kur kur u zgju nga gjumi, ساتا نحن دشون تم تم ذا باستراتيجين تننفيته زجوان الله يبم زمرة توره تجندروشما ربنا أتا ربنا رب أربو السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا ata kur u zgjuan, than Zoti ynë, Zoti i dhe tokës, dhe ne nuk do të adhurojmë askën tjetër për posti. Për ndryshe do të bënim keq. Kto ishin fjalët e banorëve të shpellës, që ishin të dashurë të Allahut, dhe nën në kujdesin e Allahut, dhe nën në mbrojtjen e Allahut subhanahu, subhanahu wa taala. Ha ula i qawmun attakhadhu min dunihi alihah. Ki popullin kanë marrë një zot tjetër për posë Allahu të zëgjel. Leula je etu në alejhim bi sultanin me dhe nuk ka mundësi të sjellin argument se duhet të adhërot dikush tjetër përveç kriju të qieve dhe të tokës. Femen adhlamu mimme niftara ala Allahi këdhiba. E kush është më zullum qarë, më i pa drejtë se sa me shpif për Allahu në zëgjel, me gënyë se duhet të adhërot dikush tjetër përveç Allahu së panë të tëra. Wa idhi ertezeltu muhum, wa ja abudune ila Allah dhe kur këta u izoluan nga shoqëria dhe nuk ka adhuronin askën tjetër për veç Allahut subhanahu wa taala fa u ila al kahf yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi -hey lakum min amrikum mirfaqa -mir Allahu azza jalla do thon inspiroj që ata të strehoheshin në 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 shpirt qëllimi është ose e, çaku ku dëshiroj të arri është se karakteristika kryesore e këtyre djalmoshave që arritën të jenë në kujdesin Allahu subhanahu wa taala, ishte ky besim i drejtë. Ky është ai besimi i drejtë që të mbron, ta mbron jetën, ta mbron familjen, ta mbron derën, ta mbron zemrën tënde, shpirtin tënd, dunjën tënde dhe ahiretin. Është tauhidi. Dhe për sa kohë që njerëzit dhe shoqëritë ndryshme realizojnë këtë tauhid, ata do të jenë të dashurit Allahu subhanahu wa taala. Dhe do të jenë në kujdesin Allahu subhanahu subhanahu wa taala. Ta Dhe do të gëzojnë mbrojtjen e Allahut subhanahu subhanahu wa taala. Dhe Allahu subhanahu wa taala sigurisht që këtyre njerëzve do t'ju premtoj ë shumë mirësi. Siç ka thënë Allahu subhanahu wa taala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati Allahu ju ka premtuar atyre për jush që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira. La yastakhlifannakum fil ardi do t'i bëj, ëh, më thon të të zotrojn tokën, kemë stakh kemë stakhlifa alladhina min qablihim, ashtu siç bëri para jush të zotrojn besimtarët e vërtet tokën. Ëh, wala yumakkinanna lahum dinahum, do të bëj që feja e tyre të dominojë, alladhir tadalahum feja që e pëlqejë Allahu për ta. Wa la yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna, dhe Allahu azza jal frikën do t'u azavencoj me me siguri. Mir po kur la yushrikuna bi shay'a, mir po ya'budunani wa la yushrikuna bihi shay'a, mir po mua do të më adhurojnë thot Allahu subhanahu wa vetëm mua do të më adhurojnë dhe as kënd nuk do të më shoqërojnë. Do thon, kjo kjo është uh, sekreti i i suksesit, kjo është sekreti i shpëtimit, kjo është sekreti i mbrojtjes, kjo është sekreti i përfitimit të dashurisë së Allahut azza wajel dhe kujdesit të tij. Ja abuduneni, la yushrikuna bi shay'a. Vetëm mua më adhurojnë dhe askënd e, nuk do të më shoqërojnë thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa man kafara ba'da dhalika fa ulai ka fasiqun." Ata të cilët e, bën mohojn pas kësaj ata të cilët e, mohojn pas kësaj e, pas këtyre sqarimeve, vërtet ata janë mëkatar. Për Allahu subhanahu wa taala premtoi se do ta zotrojn tokën, se do ta bëj që të dominoj feja e tyre, se ata do të jenë krenar, ata do të jenë gatnjëmtar, se do ta zëvendësoj frikën e tyre me siguri. Do të gjitha këto kur, kur të realizojnë besimin e vërtet, që nënkupton kupton të uhidin, një shmërin, besimin e një shmërin Allahut, subhanahu, vëtala dhe shembojt në historin njërzore, jo vetëm në historin islami, po në historin njërzore, do thonë janë të shumtë për e tyre ë unë përmenda rastin e Jusufit alayhis dhe rastin e banorëve të shpellës, por sigurisht edhe rastin e Ibrahimit alayhis gjithashtu e, dhe dhe për të për të potencuar se nuk mjafton të themi vetëm musliman për të shpëtuar, për të ngadhnjur, për të qenë në kujdesin e Allahut dhe në mbrojtjen e tij. Nuk mjafton vetëm kaç. Nuk mjafton, po është e vërtetë se nëpërmjet shahadetit, në përmjet fjalës ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammeden rasulullah dëshmoj se allah zoti vetëm që meriton të adhurohet dhe se muhamedi është rrobi i dërguar i tij është e vërtetë se me këtë hym në islam hym do të thonë brenda kurizave të ummetit mirëpo kërkohet që të kemi besim të pastër pastaj të mos jo duke qenë musliman mi po të adhurim dunjan të adhurim dinarin të adhurim dirhemin të adhurojmë gjërat materiale të ndryshme të kemi bestitni të punë punë ti kemi të përzira, do thënë me me emër musliman kurse punë të njëjta sikurse jo muslimanat. Atë çfarë dallimi ka mes te dhe jo muslimanit? Nëse punë i ke sikur të jo bes, mos besimtarve, atë në ndonjë ballafaqim të mund, çka mos në ndonjë garë që bëhet në dunjë do të fitoj më i fortë, jo ai që është më, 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 besimtar. Jo që ai është që ai, ai që realizon më së miri besimin e Allahus më Pra kërkon që ti të hysh në këtë fe dhe të realizosh besimin e vërtet, të, të zbatosh kërkesat e besimit të, të vërtet. Mose më thonë një losish besimin të me, me i Të mose një losish synimin të duke synu dikën tjetër përveç Allahus më në hu, vëtala, sepse duhet të jesh më dhe të kesh besim të sinqert, adhurim të sinqert, si thëtë Allahus më e levina amenu, wa lamiel bisu imanëhëm bë dhulmin, u la ikelehum lëmnu, wa hum Ata që kanë besuar dhe besimin e tyre nuk e kanë përzirë, dhe nuk e kanë mbështjelur, nuk e kanë veshur me besimin e tyre me uh, padreci, që është përqellim këtu si shkatë të rikur, për janë bëjit sër me idhuitari, ata kanë siguri dhe ata janë të udhëzuarit, Aja ata janë të udhëzuarit të Allahos parantara. Sigurisht që shembujt, për kë, për të vëtëtu, vërtetuar këtë gjë janë të shumtë. Edhe në hadithet e pejgamberit sallallahu sallallahu alaihi wasallam për shembull kemi rastin e, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tregon i, i drejtohet Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu duke thënë ihfazillaha yahfazuk. Ruaje e, Allahun, do të thonë ruaj kufit Allahut subhanahu wa taala, Allahu të të mbron ti. Allahu të ruan ti. Nëse ti kujdesesh kujdesesh për fenë Allahu subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa

se si kur tërë njerëzit të të boheshin për me të një dobi, nuk kanë mundësi për posa asaj që e ka shkuar Allahu Zhele. Dhe dhije se si kur të gjithë njerëzit të të bohen për me të një dam, nuk kanë mundësi me të bënjë përveç asaj që e ka shkuar Allahu Zhele. Ja janë ngritur lapsa dhe janë tharë fletet. Dhe në kjo adithi për ambiri sallallahu aleyhi wa sallam, njëtë të regonë se ti nëse kujdesesh për fenë Allahu subhanahu wa për kufijtë e Allahut, i respekton dhe i respekton kërkesat e besimit të vërtetë me një fjalë, Allahu subhanahu wa taala do të kujdeset për ti. Prandaj neve ne ne neve na intereson si besimtar të arrijm kujdesin e Allahut, të jemi të dashurit të Allahut, të jemi në mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala. Mirë, por nëse nuk i kemi ë punt në rregull, si besim, nuk, i kemi punt e besimtarve, atëherë si presim ndihmën e Allahut? Si presim mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala? Si presim që pre pun, të jemi të dashur të Allahut subhanallahu te. Nëse punën tona nuk dallojmë prej punëve të mosbesimtarve. Nuk ka mundësi. Ruaje fenë Allahut, Allahu të ruan ti. Dhe ti jesh i bindur dhe i paluhatshëm në besimin që e ke. Dhe ti kur, do thonë, andaj një armë kryesore kundër armikut, siç thonë njerëzit e mençur, është besimi që e ke kanë vetveten. Besimin tënd që e ke. Ajo është arma më e fuqishme. Nëse ke besim dhe moral, do të thonë ke gjithçka. Mi po nëse nuk e besim, nuk ke asgjë, nuk ke asgjë, besimin Dhe dhe nëpërmjet këtyre fjalëve që me cilat i drejtohet pejgamberi sa Allahu ibn Abbasit djalit të ri, do thënë, ë tregon këtë gjë se dhe kjo është poenta e këtij hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se sikur kret njerëzit të tubojnë nuk ka mundësi të bëjnë një të mirë nëse nuk i ka shkruar Allahu subhanahu wa taala. Prandaj besimi në kader dhe për çështjeve kryesore dhe për sekreteve të përparimit të muslimanëve. Siç kanë thënë thën disa analistë E, jo musliman, një analist i njërë me emrin Schmidt, një analist gjerman, thotë se një presekreteve për përparimin e ushtris muslimane, flasën, më thonë, atër kur muslimant kanë sunduar më shumë se gjysmën e botës, ka qenë besimi tyre në kader, për arsysë e besimi në kader kërkon që ty të mos dërzohesh, më thonë, për para të mos jesh defetist, të mos jesh në më thënë fatalist, për thjesht të kërkosh gjdo herë të mirën. Kjo është besimin e kaderit. Gjdo herë për, ar për arsye se ti Një, ke besim të fuqishëm në Allahu subhanahu wa taala dhe asnjë nuk mund të të pengoj, nuk duhet të bësh i paaft, nuk duhet, më thonë që të që të kthehesh mbrapa, por vazhdimisht duhet të ballafaqohesh dhe të me, me sfidat e reja, ti ti ka përcesh problemet e ndryshme që dalin në rrugën tënde për të arritur qëllimin, për të përhapur dritën të mirën. Do të thonë kjo është prekuptimeve të të e, kaderit, do të thonë që e na jep besimit në kader, në caktimin e Allahut subhanahu wa taala që fakt fatkeqësisht shpeshherë domethën i jepet edhe komentime e, të ndryshme besimit në kader. A e kundërta është besimi në kader është ajo që neve duhet në nxit dhe të na stimuloj për të bërë për të bërë vepra mira për të qenë të paluhatshëm, domethën në në besimin tonë. Pra kujdesi Allahu subhanahu wa taala këtu kur ka thonë, pensam ihfazillaha yahfaz ruaja Allahun Allahu të ruan ti që nën kupton ruaje fen e Allahut, kufit e Allahut, normat, ligjet, parimet, eh, dispozitat që i ka zbrit Allahu subhanallahu Allahu të ruan ti. Dhe kjo ë ë faktikisht ë e mirë kjo mirësi se Allahu të ruan ti nëse ti respekton fenë ti, nën kupton se Allahu azza xal ti ruan interesat që kanë të bëjnë me dunjan tënde. Edhe një herë po e potencoj, nuk flasim vetëm për për të fituar diçka vetëm në botën tjetër realizimi i besimit të vërtet, respektimi i fesë islame, më vonë në kupton arritjen e, e të mirave që kanë të bëjnë me dynjan tënde, me jetën e kësaj bote, me zhvillimin, me përparimin e, në në këtë në këtë botë. Pra, ruajti Allahu subhanahu wa taala në, në kupton ruajtjen e dynjas tënde, trupit tënd, familjes tënde, fëmijëve tu, më vonë kjo nënkupton në se Allahu të ruan ti, Nëse ti respekton, enfim lloj tjetër i kujdesit dhe ruajtjes që Allahu subhanahu wa taala i jep si rezultat i respektimit të fesë të besimit në Allahun subhanahu wa taala është ruajtja e, ruaj e fesë tande. Sa Allahu subhanahu wa taala nëpërmjet besimit të ta ruan dunjan dhe ta ruan fen, dhe ta ruan fen nga ndëvimet e ndryshme, nga gjërat e kota, nga bestitnit, nga dyshimet. Dhe lloji i tretë i ruajtjes që ta jep Allahu subhanahu wa taala si rezultati i respektimit të besimit ose realizimit të besimit të vërtet, realizimit të kërkesave të besimit të vërtet, është më <coughs> thënë përkrahen që ta e pa Allahus pa në hodra në ditën kërë të dalim për përati dhe do t'japim logari për veprat që i kemi që i kemi bërë. Gjithashtu një shembull tjetër nga fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që flet për realizimin e do të them për sekretin e arritjes së dashurisë Allahut, kujdesit dhe mbrojtjes së tij. Është rasti i e, tre personave nga popujt përpara Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në popujt e hershëm që kanë ndodhur, të cilët është një tregim i gjatë por do ta tregoj shkurtimisht, të cilët u strehuën në një shpellë sepse ishin uthar, pastaj rrokullisët një shkëmby dhe dhe e, E, blokon daljen pra së shpjellë dhe se cili për tyre i dritotë Allah me një vej për të sinqerë që e kështë të bë. Njëri kështë të respektuar prind shumë, tjetëri kishte të larguar prej zinas, tjetëri kështë të respektuar haku në huj, thënë, të një punëtori që nuk i kishte të marë pagën ditore, pas taj kja zhvillon atë pagë dhe pas një kohë e jajbë një pasurit madhe dhe te secili prej tyre përmendet një një gjë. Kur janë drejtuar Allahut me lutje këta persona për tu e, liruar nga ky problem që i goditi, secili thoshte dhe një gjë që e potencionte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në çdo gjatë tregimit të këtij tregimi këti shumë interesant, gjatë rrëfimit, thotë mëson, secili prej tyre thoshte o Allah, nëse këtë e kam bërë vetëm për hir tëndin, jo për ndonjë qëllim tjetër. Kjo është besimi i vërtetë, që ne adhurimin ta bëjmë vetëm për hir të Allahut azza. Atëherë Allahu subhanahu wa taala do pranojë adhurimin tonë dhe do të jetë no, i për ne, për ne dhe ne do të jemi në kujdesin dhe mbrojtjen e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu subhanahu wa taala shkaku aty të lutjeve që i bën uh, këta uh, një njerëz, Allahu subhanahu wa taala i liroi nga i liroi nga problemi në të cilin në të cilin ishte. Pra, cila është gjëja kryesore që ne duhet ta realizojmë për të qenën kujdesin e Allahot, për të vjel përfitimet mbrojqet e besimit, për, të mbrojtur dhe të, për të imunizuar nga smundjet dhe viruset e ndryshme, morale, e, fetare, e kam fjallën të feve të devjuara. Cili është aj sekret që neve nga bën të jemi në, në kujdesin dhe mbrojqen Allahot, dhe të mbrojtur nga gjitho smundje, negativë ose nga gjdo ves, nga gjdo karakteristikë që e, sulmon e, shpirtin, mendjen dhe zemë tonë, ajo është realizimi i besimit të vërtet, lusë Allahu në zogjel që të gjithë ne të përpichemi të realizojmë besimi në një shmërinë Allahu s'pa në hua tala, pas të vjelin të mirat e ti. <të>